Partia Demokratike pa zotin tha që natyrisht nuk do ta ketë liderin që e ka pas. Por unë mendoj që dhe nuk do të jetë e lehtë që të mbushet vakumi prej zotit Thaçi. Po të njëjtën kohë, ndoshta unë i çmoj kolegët e mi në parti ma shumë se sa të tjerë në parti tjera, unë mendoj që PDK-ja ka një leadership i cili jo vetëm me partitë politike në Kosovë, por edhe me partitë politike në Shqipëri, mund të them që një pjesë e jonja janë gjendje që ballafaqohen politikisht, intelektualisht, për çfarë do teme, për çfarë do vendimmarrë. Kështu që unë besoj që ne do të gjejmë lider të ri, do të gjejmë forcë, do të gjejmë vizion, Ju nuk e paraqykoni liderin e ardhshëm të PDK-s. Unë mendoj që lideri i ardhshëm do të zgjidhet në mënyrë demokratike. Nuk e di se kush do të ketë. A do të kandidoni për kryetar të PDK-s? Nuk e di se kush do të ketë ambicie. Unë personalisht nuk kam ambicie që të udhëheqi Partinë Demokratike. Jam në dispozicion. Sepse megjithatë opinioni publik në Kosovë ju sheh si një mik të madh të Gjermanisë, një njerëz që keni kultivu raporte me Evropën dhe me Perëndimin në kontinuitet. Dhe mund t'ju shohë edhe si faktor determinant brenda Partisë Demokratike. Po e tham shumë mirësisht, unë nuk kam ndonjë ambicie që të marr ndonjë pozitë udhëhese në PDK. Jam shumë i përmbushur me pozitën që kam si nën kryetar dhe jam njeri i cili funksionon në ekip.